Bismillahirrahmanirrahim. Ramazani një shans i artë për juve. Edhe pak ditë na ndajnë nga Ramadan Mubarek, nga ky muaj që është Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, është muaji në cilin ka zbrit Kurani, është muaj në të cilin pra ndodhet dhe një natë e madhe që është Khairun min alfi shahr, që është pra nata e Kadrit, më e vlefshme se 1000 muaj, që quhet ndryshe dhe Lejletul Mubarek, që quhet nata e bereqetit madh. Andaj gjithë ata të cilët e, do thot do ta përjetojnë këtë muaj, do ta shohin mundësinë e artë për ndryshim. Do të pastrohen en tutahhirul kalb, pra do të pastrohen zemrat e tyre, edhe do të pastrohet tutahhir el lisan, pra edhe gjuha e zemra e tyne, gjithçka e tyne dhe do të bëhet insanun kamil. Do të kompletohet ky njeri dhe do të jetë i dobishëm për shoqërinë, por do të ketë mirësi në këtë botë, do të bëjë mirë në këtë botë dhe pa dyshim bereqeti i Ramazanit do ta shoqërojë edhe në botën tjetër, që është një derë Babur Rayyan e përgatitur enkas për agjëruesit. Mos e humbni këtë shans, shpërndani këtë video, informoni të tjerët, me 19 shkurt është fillimi i një epoke të re, është fillimi i ditës së parë të Ramazanit. Selam aleikum.